Janë dy antarë të familjes Hyseni në qytetin e Korçës që sfidën e përditshme kanë mbijetesën. Flora, 64 vjeçare dhe djali i saj, jetojnë prej shumë vitesh në kushte të rënda ekonomike dhe sociale. Kjo familje ballafaqohet me mungesën e kushteve elementare të jetesës dhe se shtëpia ku jetojnë nuk i plotëson kushtet për një jetesë normale. Zonja Flora, me zdimbjes, flet për gjendjen e tyre të rënd, duke na thënë se mungesa e të ardhurave e ka vështirësuar së tepër mjetesën pasi në pamundësi për të paguar faturat, atyre u është ndërprer energjia elektrike dhe ujë pishëm prej gati më shumë se 10 vitesh. Por problemet e tyre rriten dhe më shumë nga gjendja jo e mirë shëndetësore në të cilën ajo është. Zonja na tregon se vetmja ardhur e tyre është pensioni i saj, pasi djali nuk ka mundur të sigurojë një punë, qoftë me një pagesë modeste. Ajo vuan nga një sër sëmundjesh, por përgjigja e institucioneve përkatëse ka qenë sipas saj se për vetë faktin që ajo përfiton pension nuk mund të trajtohet me kemp. Unë ndodhem në një gjendje shumë të vështirë, jam pa drita, pa ujë, edhe bukën me dhije siguroj se marr 90.000 lekë pension. Ato s'më dalin për ilaçe, se unë jam e sëmurë me diabet, me tension edhe me anemi. Kam edhe një djalë në ngarkim që e ushqej unë. Ai është pa punë, është 35 vjetë. Asnjëherë s'ka punuar. Kemp ma nuk më kanë dhënë, sepse më thonë në ke pensionin. Më shumë se 10 vjetë i kemi. Pa drita, kurse pa ujë, një 5 vjetë. Bukë po marim veresije në për dyqanet. Jemi mbushur me borxhe deri në gryka. Edhe nuk i lajmë më do. E haruar prej institucioneve, ajo i është drejtuar televizionit ton për të bërë një apel e për të drejtuar kërkesën që t'i ndihmojnë, qoftë duke u siguruar një punë për djalin, apo dhe për t'i mundësuar një mbështetje financiare që dhe ata të kenë një jetë normale si çdo qytetar tjetër në Korçë. Po unë dua që të në ratë parë të putim djalin në punë e të më rregulloni pak shtëpinë, të më vini dritat, ujin, që t'jetoj edhe unë si gjithë të tjerët.